Edhe këtë mëngjes ka qenë i lartë numri qytetarëve që janë drejtuar prefekturës për të aplikuar për grantet e rikonstruksionit për banesat e dëmtuara nga tërmeti me nivel dëmi DS1, DS2 dhe DS3. Për aplikimin po presim se s'ka ndarë dhe zonë, që të bëjmë? Vazhdojnë aplikimet? Po vazhdojnë, po të shimë po vjenë zyrtarët. Qatë nga japin e to përgjitë? Qarë ju kanë thonë ju? Në dhënë... Pritni, thamë, pritni, mazorës dhejtë. Në kanë thonë numërët, në kanë morë numërët telefonin. Pra po presin. Po presin, qabe. Mungesa informacionit zyrtar ka krijuar kaos dhe pakënaqësi të qytetarët, të cilët kanë qëndruar në radhë për orë të tëra, ndërsa shprehen se nuk din ku të gjejnë një zgjidhje. Aplikimet tona kanë mbyllur ata. Po pikërisht. E po ai ai mua mor telefonat ato komunës së rrushbollit. Për ditën e premte. Këtë vjen mirë të as konstatimin. Erdha e mora. Nuk më thanë që të shtonë në punokan. Unë jam nga Berati, unë ku të marr vesh, unë tani se ku të aplikoj me prapë ato. Pra është organizuar keq tonë jo? Është organizuar shumë keq. Ti jepet një ftim, për shkak të nga data kaq, dhe datën kaq, ka aplikime. Ka një ditë aplikime, ati thotë është mbyllur, ne rri tani. Ka marrë 3 herë, tu këtu një rrëmuj, si po normale, kjo se shë normale. Si mund të zgjidhet? Kjo zgjidhet shumë. Kjo zgjidhet shumë. Kjo Ai, o të vej një listë aty dhe kush ka për të aplikime në aty dhe të vi, ose sa janë këtu të gjithë me radhë të hymë brënda. Nuk bëhet aplikimi aty, aplikimi nuk bëhet aty me 2-3 sportele gjithë këtë Durrës, për di, ku ja rrinë do të njëzit bëjnë aty. A e rriton popullin, që popullit njëri ato plakat, skulli tullet e të hyrë aty e gjamë. Për shkak të fluksit të krijuar që në orët e para të kësaj të hëne, aplikimet janë rihapur edhe ditën e sotme, ndërsa nuk ka një afat të përcaktuar për përfundimin e tyre.